besoj gjithë keni qenë spektator në një mënyrë apo në një tjetër, pavarësisht intensitetit, dhe orët keni pasur dhe të preferuarin tuaj. Zhej, Donaldi apo Iliri? Jam e fitusin në Ferrari, s'te kotë një dy në këtë garë. Sigurisht ka Shqipëria onda në dy pjesë, pjesa me madhe në konform edhe votimit ishte për Ilirin, pjesa tjetër e konsiderushme, bile kam dëgjuar që janë gati sa tifozat brenda Rëmuja për këtë gjë, janë brenda Donaldit, por ajo që ka shof në këtë fenomen që ishte Big Brotheri, u krijuar një Shqipëri tjetër. Pra, ka lindur nevoja në Shqipëri për të patur një Shqipëri alternative, për të patur një ambient, po themi, një ambient më të sinqert, më të drejt për drejt, dhe kjo është një nga shtysat kryesore të suksesit të këtij formati. Është një formati ku lauduar botërisht pa diskutim, por gjithsesi në Shqipëri ndihet një lloj urie për njerëz të rinj. Mendoj është triumfi i antipolitikës. Njerëzit nuk e duan më dhaj shumë politikën, duan më shumë personazhet që janë më afër jetës tyre. Kjo tregon se është një kampanë alarmi që politika dhe njerëz të tjerë të shoqërisë shqiptare janë gjithmonë më larg nga mesatarja e shijeve të popullit tyre. Ka nga ata që mbrohen që thonë që po mirë, po shija e popullit është nën mesatare, nuk jam dakord. Unë mendoj që rruga është në mes. Duhet që shqiptarët të duan një klasë politike që ta dëgjojnë, duan një klasë kulturore që të dialogojnë me të. Në Big Brother, pasiviteti ishte kolosal, ata dialoguan virtualisht me personazhet, me herojt të tyre. Ka nevoj për herojnë të rinjë. Shoqëria shqiptare ka nevoj për herojnë. Unë nuk mund të imaginoj, duke në parë në për kafe, në për lokale, duhet një tifostik, një debat, që nuk e shoh për çështje madhore politike. Përshme. Kjo të regon që ata kanë, që ata shqiptarët janë të ndjeshëm. Nuk dim ne të prekim nervin, në rrasë të duhet të bëjmë ata të ndjeshëm. Kjo betej, këna atëmurë dhe kjo skemë, Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.